parë në fakt zotri e u largua. Zotri, më vjen një pyetje nga studio. Kjo ishte një protest e banorëve të fshatit Rinas dhe autoriteti rrugor shqiptar u tërhoq. Si pas jush, fakti kur politika nuk hy në mes, është kjo një fitore e banorëve? Pra, fitore e banorëve. Fitore e banorëve është, po është për të habit. Si organizmat shtetëror, i krijojnë një kompleksitet vetes, thjesht qoft banorve, qoft policis, qoft administratës, qoft punëtorve, qoft shkollave, qoft qendrave shëndetësore. Krijojnë një problematik si ne që nuk e përballojmë dot. Tani u tërhojsh. Ditën e sot me zotri ka patur një numër të deputetëve të Partisë Demokratike që erdhën këtu. Ju do t'i pranoni? Nuk qoftë i majt, qoftë i djathtë, nuk na bën përshtype. Ne kërkojmë vetëm të drejtën tonë dhe nuk e kemi politike. Kush na mbështet? Bravo i qoftë. Kaç. Respekt. Atëherë Marcela, këtu mirë dhe drejt normalitetit janë të pakët banorët tashmë të cilët do të shpërndahen për shkuar në banesat e tyre. Rruga vazhdon me të dyja asenset, sikurse ju i dëgjuat, kjo sipas tyre ka qenë një protestë të thjeshtë dhe vetëm e banorëve për të drejtën e tyre sepse i panelizonte një jetën e përditshme dhe pa diskutim që nëse do të ketë një pushim vendimi, ata paralajmërojnë se do të dalin sërish në rrugë në këtë mënyrë për shkak të këtij njoftimi nga autoriteti rrugor shqiptar dhe protesta që është parashikuar dhe planifikuar që zhvillohet pas ditën e sotme nga ora 18 deri në orën 20, me shumë gjas do të anulohet sepse nuk ka më arsye që të ketë një protest për sa kohë që vendimi i mëparshëm i ARSH-s është shfuqizuar, ndonse në fakt është bërë publik vetëm përmes rrjeteve sociale dhe ende nuk ka një konferencë për shtyp sa i përket këtij vendimi. Gjithsesi policisi është komunikuar ky vendim i ARSH-s dhe ka marrë të gjitha masat që rruga të fillojë, pra të rifillojë kalimin në normalitet në të dyja senset nga ura e Kasharit në drejtim të fshatit Ametaq dhe Ana Sjelltas. Është qartë, mirë, duket se një nga fitoret e tjera është edhe përvoglueshët për nxënësit e shkollave të cilët nesër faktën do të duhet i kthehen mësimit e orëve të humbura të cilët për shkak të devijimit pra të rrugës vetëm me një sens lëvizje tashmë do të kenë mundësinë të shkojnë normalisht në shkollat e tyre. Mirë, falenderoj Klodi për